1. 10 anijet më të mëdha në botë. 2. Përpara se të nisemi, le të përfshijmë një fjalë për madhësinë. Ndërsa është e vështirë të kuptosh se sa e madhe është një anije, shifrat dhe faktet flasin vetë. 3. E ndërtuar nga Samsung, anija më utmost është një nga 10 anijet më të mëdha në botë. Ajo është 397 metra e gjatë dhe mund të transportojë mbi 13.000 kontener. 4. Në vendin e 8 është Samsung Marco Polo e ndërtuar nga Daewoo në Korenë e Jugut. Kjo anije kontejnerësh është 396 metra e gjatë dhe transporton 16.000 kontejner. 5. Anija e 7 më e madhe në botë rrus është ndërtuar nga Hyundai në Korenë e Jugut. Kjo anije mund të mbajë 18.270 kontejner dhe është 399 metra e gjatë. 6. Ndërsa ne vazhdojmë të ngjitemi në listë, anija e 6 më e madhe është më së Sudanit. Kjo anije kontejnerësh është 399 metra e gjatë dhe mund të mbajë 19.224 kontejner. 7. Anija e 5 më e madhe në botë, Barzan, është ndërtuar nga United Arab Shipping Company dhe është 400 metra e gjatë. Kjo anije mund të mbajë 19.870 kontejner. 8. Anija e 4 më e madhe në botë është Madrid Maersk, e ndërtuar nga Daewoo. Kjo anije kontejnerësh është 400 metra e gjatë dhe mund të mbajë 20.568 kontejner. 9. Anija e 3 më e madhe në botë, also Hong Kong, është ndërtuar nga Samsung dhe është 400 metra e gjatë. Kjo anije mund të mbajë 21.413 kontejner. 10. Ndërsa ne po afrohemi në krye të listës, anija e 2 më e madhe në botë është Hmm Algeciras. Kjo anije është 399.9 metra e gjatë dhe mund të mbajë 23.964 kontejner. 11. Dhe në vendin e parë, anija më e madhe në botë është Ever Given, e ndërtuar nga Imabari Shipbuilding në Japoni. Kjo anije kontejnerësh është 400 metra e gjatë dhe mund të transportojë 20.124 kontejner. 12. Por çfarë e bën këto anije kaq të mëdha? Le të shohim disa nga faktorët që kontribuojnë në madhësinë e tyre. 13. Anijet e mëdha janë ndërtuar për të transportuar sa më shumë malla të jetë dhe mundu. Kjo do të thotë se ato duhet të jenë të mjaftueshëm të mëdha për të mbajtur mira kontejner. 14. Madhësia e anijes gjithashtu ndikon në shpejtësinë e saj. Anijet më të mëdha mund të udhëtojnë më shpejt se ato më të vogla, duke e bërë transportin më efikas. 15. Anijet e mëdha gjithashtu kanë përparësi në aspektin e sigurisë. Ato janë më të rezistueshme ndaj dalgëve të mëdha dhe motit të keq. 16. Por madhësia e anijes nuk është e vetmja gjë që e bën atë të veçantë. Designi i saj, teknologjia e përdorur dhe aftësitë e saj janë gjithashtu faktor të rëndësishëm. 17. Një anije e madhe ka nevojë për një motor të fuqishëm dhe teknologji të sofistikuar për të qenë efikase. Këto anije janë të pajisura me teknologji të avancuar navigacioni dhe komunikimi. 18. Anijet e mëdha kanë nevojë për ekipaje të stërvitur dhe të përgatitur për të menaxhuar sfidat që vijnë me udhëtimin detar. 19. Ndërkohë, madhësia e anijes është një sfidë në vetvete. Anijet më të mëdha duhet të navigojnë me kujdes për të shmangur goditjen me objekte të tjera. 20. Megjithatë, përfitimet e transportimit të mëdha të mallrave e bëjnë vlerën e anijeve të mëdha. 21. Për shembull, anija më e madhe në botë, Ever Given, mund të mbajë sa 4 kulla Eiffel të mbushura me malla. 22. Kjo do të thotë se kjo anije mund të transportojë një sasi të madhe mallrash në një udhëtim, duke kursyer kohë dhe para. 23. Por ka edhe disa kufizime për anijet e mëdha. Ato nuk mund të ankorohen në çdo port, dhe ato kërkojnë ujëra më të thella për të lundruar. 24. Gjithashtu, anijet e mëdha janë më të vështira për të menaxhuar dhe kontrolluar se sa anijet më të vogla. 25. Megjithatë, anijet e mëdha kanë ndikuar në mënyrën se si bëjmë tregti dhe transportojmë malla. 26. Ato kanë ndihmuar në rritjen e tregtisë globale dhe kanë bërë të mundur transportin e sasisë së madhe të mallrave në mënyrë efikase. 27. Në fund të fundit, anijet e mëdha janë një pjesë e rëndësishme e ekonomisë globale.
ata luajnë një rol të madh në transportin e mallrave dhe në tregtin ndërkombëtare. 28. Megjithse ato kanë sfidat e tyre, anijet e mëdha kanë përparësi të mëdha që I bëjnë ato të domosdoshme për tregtin globale. 29. Madhësia e tyre, fuqia e tyre dhe aftësia e tyre për të transportuar sasi të mëdha të mallrave janë vetëm disa nga arsyet pse anijet e mëdha janë kaq të rëndësishme. 30. Për të përfunduar, anijet e mëdha janë një pjesë e rëndësishme e jetës sonë moderne. Ata lejojnë transportin e mallrave në mbar botën në mënyrë efikase dhe të sigurt. 31. Kështu që kur të shohësh një anije të madhe në det, mos harroni se sa e rëndësishme është ajo për ekonominë tonë globale. 32. Në këtë video, ne shqyrtuam 10 anijet më të mëdha në botë dhe pse ato janë kaq të rëndësishme. 33. Shpresojmë se ju keni gëzuar dhe keni mësuar diçka të re për këto mrekulli të inxhinierisë. 34. Nëse keni ndonjë pyetje ose koment, ju lutemi të na shkruani poshtë. Ne do të jemi të lumtur të përgjigjemi. 35. Dhe mos harroni të ndiqni për më shumë video interesante dhe informative. 36. Faleminderit që na ndiqët dhe shihemi në videon tjetër. 37. Ju lutemi të ndani këtë video me miqtë tuaj dhe të na ndiqni në rrjetet sociale për më shumë përmbajtje të ngjashme. 38. Ne jemi të lumtur që ju jeni pjesë e komunitetit tonë dhe shpresojmë që ju do të vazhdoni të mësoni dhe të zgjeroni njohuritë tuaja me ne. 39. Në fund, ju faleminderit për kohën tuaj dhe për vëmendjen tuaj. Ju urojmë një ditë të mrekullueshme dhe shpresojmë që ju do të na bashkoheni përsëri shumë shpejt. 40. Miru pafshim dhe shihemi në videon tjetër.